Bendita la madre que te tuvo y te crió. Más bien benditos los que escuchan la palabra de Dios y la obedecen. Señor, enséñanos a orar como Juan enseñó a sus discípulos. Cuando oren, digan: Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra así como en el cielo. Danos el pan de cada día. Perdona nuestros pecados, así como nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Hace muchos años, los profetas escribieron en las Escrituras que Dios enviaría al Mesías a salvar a los pecadores y a reconciliarlos con Dios. La vida de Jesús muestra que Él es ciertamente el Salvador que Dios prometió enviar a este mundo. Un profeta llamado Isaías escribió: «Una virgen concebirá y dará a luz un hijo». Y así sucedió. Dios, con su poder, hizo que María, cuando aún era virgen, concibiera y diera a luz a Jesús. Como fue escrito en las Escrituras, el milagro de su nacimiento fue la señal de Dios de que este era el Mesías, a quien Dios llama su Hijo. Cuando la gente vio a Jesús, vieron la naturaleza y el poder de Dios. Él sanó a la gente y perdonó sus pecados, y les prometió un lugar en su reino eterno. Jesús sacrificó su vida y sufrió el castigo por toda la humanidad. Después resucitó, mostrando que su poder es más grande que el poder de la muerte. Jesús, el Mesías, dijo: «Tengo poder para dar mi vida y para volverla a tomar». La vida de Jesús cumplió con los escritos de los profetas y confirmó que la palabra de Dios es perfecta y eterna, tal como lo dijeron los profetas. Jesús es la palabra de Dios. En Jesús, Dios se revela a sí mismo a la gente de este mundo. Jesús vino a darnos vida en abundancia, tal como fue cuando Dios creó al primer hombre y a la primera mujer. Pero ellos no confiaron en Dios y desobedecieron su mandato. Este acto vergonzoso los separó de Dios. En las Escrituras está escrito: «Todos los seres humanos han pecado, y el resultado del pecado es la muerte». La gente que ha pecado no puede tener comunión con Dios. Pero así como Dios proveyó un carnero para morir en lugar del hijo de Abraham, así Dios envió a Jesús a morir en lugar de los descendientes de Abraham. Hizo esto para que aquellos que crean y confíen en Jesús puedan entrar a la presencia de Dios. Así que aquellos que sigan a Jesús escaparán del castigo del infierno y vivirán con Dios para siempre. Cuando Jesús resucitó de entre los muertos, le dijo a sus seguidores: «La gente declarará en mi nombre a todas las naciones que Dios perdona los pecados de aquellos que se arrepienten y vuelven a Dios». Jesús también dijo que enviaría al Espíritu Santo de Dios para estar con sus seguidores, para mostrarles la verdad y para darles poder para seguir el camino de Dios. Cuando la mujer pecadora se arrepintió y comenzó a seguir a Jesús, Él le dijo: «Tus pecados te son perdonados. Tu fe en mí te ha salvado». Jesús dijo que cuando la gente realmente ama a Dios, esto es evidencia de que Dios ha perdonado sus pecados. Jesús, el Mesías, llama a la gente a seguirle. Aquellos que decidan ser seguidores de Jesús pueden comenzar a tener comunión con Él diciendo palabras como estas: «Dios, tú eres justo.
gracias por amarme. Lamento haber desobedecido tus mandatos y lamento haber pecado contra ti. Te doy gracias por enviar a Jesús a morir en la cruz en mi lugar y gracias porque resucitó de los muertos. Te doy gracias porque Él sufrió el castigo por los pecados que yo he cometido. Quiero seguir tu camino y acepto a Jesús como mi Salvador y Señor. Te doy gracias porque has perdonado mis pecados y has abierto el camino para que yo pueda un día estar contigo para siempre en tu reino. Te pido que me des tu Espíritu Santo para que esté conmigo y para que me guíe. Te pido que me dé poder para amarte con todo mi corazón y para vivir una vida que te agrade. Y que toda la gente te alabe en todas partes del mundo. Amén. Jesús dijo de sus seguidores: mis ovejas oyen mi voz, y yo las conozco, y me siguen. Los seguidores de Jesús se reúnen, le hablan a Él todos los días. Estudian sus palabras en las Escrituras, buscan seguir su ejemplo y les hablan a otros de Él. Jesús los guía y los fortalece a través del poder del Espíritu Santo de Dios, quien vive en su corazón. Recuerdan que Jesús les dijo a sus seguidores antes de ascender en una nube a su trono en el cielo: Dios me ha dado autoridad en el cielo y en la tierra. Estén seguros de esto. Estoy con ustedes siempre, hasta el fin del mundo. Lumnëna që të lindi e të rriti. Më mirë lumë ata që dëgjojnë fjallën e Zotit dhe i bindin. Na mëso të lutemi, si që ka mësuar Gjoni di shepujt e vetë. Kur të luteni, thoni: Ati ynë që je në qiell, u shejtroft emri yt. Artë mbretëria jote, u bë vullneti yt si në qiell edhe në tokë. Na jep bukën tonë të përditshme, dhe na i fal mëkatet tona, ashtu si ne i falim fajtorët tanë. Dhe mos lejo të bijem në tundim, por na shpëton nga i liku. Në shkrimet e shenjta, Perëndia ka thënë se Mesia do të vinte për të qenë shpëtimtari i botës. Jeta e Jezusit dëshmon se ai ishte vërtet profeti për të cilin u fol. Isaia profetizoi: e virgjëra do të mbetet shtatë zënë dhe do të lindë një djalë. Shekuj më vonë, përmbushja kësaj profecie ishte lindja e Jezusit. Shkrimet e shenjta thonë se i shenjti që do të lindë do të quhet biri i Perëndis. Kjo do të thotë se Jezusi ishte biri i Perëndis në një kuptim shpirtëror, jo fizik. Ne e shohim këtë në mënyrën se si e jetoi jetën. Ai shëroi njerëz nga sëmundje, fali mëkatet e tyre, i kthehu në rrugën e Zotit dhe u premtoi një vend në mbretërinë e përjetshme të Perëndis. A i edha veten si sakrifice për mëkatet e njerëzve dhe pasi u kryqëzua, u ringjallë për sëri duke e mundur vdekjen. Jezusi tha: askush nuk mund të maheqë jetën, por e lë vetë. Jeta e Jezusit jo vetëm që përmbushi shkrimet e profetëve, por pohoi edhe njëherë të vërtetën e fjales së shenjtë të Perëndis. Profetët thanë: fjala e Zotit është e patëmete, fjala jote, o Zot, është e përjetshme. Vetë Jezusi tha: qielli dhe toka do të kalojnë, por fjalet e mia nuk do të kalojnë. Jezusi erdhi ta japë jetën e tij në gjithë plotësinë e saj.
por kur njeriu nuk ju bind në kopshtin e Edenit dhe zgjodhi të shkojë në rrugën e tij, veprimet e tij janë ndane atë nga krijuesi. Shkrimet e shenjta thonë se të gjithë kanë mëkatuar dhe paga për mëkatin është vdekja. Kjo ka kuptimin e një vdekje shpirtërore, pra të ndarë nga Perëndia. Ashtu siç siguroi Zoti një dash në vend të birit të Abrahamit, po ashtu ai dërgoi Jezusin, Mesin, të vdiste për ne. Jeta, vdekja dhe ringjallja e tij kthyen përsëri marrëdhënien midis Perëndisë dhe atyre që i besojnë atij. Tashmë, ata që ndjekin Jezusin jo vetëm që i kanë mëkatet e tyre të falura, por janë të shpëtuar nga gjykimi i përjetshëm. Ata janë të sigurt për parajsën dhe do të jetojnë me të për jetë. Jezusi ja jep këtë jetë çdo njeriu dhe e çliron nga pushteti i mëkatit. Kjo nuk do të thotë të ndjekësh një fe, por të zgjedhësh që të kesh besim tek Jezusi i cili thotë: Unë qëndroj tek dera dhe trokas. Nëse dikush e dëgjon zërin tim dhe e hap, unë do të hyj tek ai. Kjo do të thotë të kthehemi tek Perëndia dhe të besojmë Jezusit që ai të vijë në jetën tonë, të na falë mëkatet dhe të na bëjë ashtu siç dëshiron ai të jemi. Nuk mjafton të jemi dakord vetëm me mendje me ato që thot ai. Nuk mjaftojnë as ndjenjat në një çast të caktuar. Ne e pranojmë atë përmes hirit me besim si një akt të vullnetit. Kur njerëzit janë gati të bëhen ndjekës të Jezusit, Mesis, ata mund të flasin me të përmes një lutjeje të thjeshtë. Ndoshta ti je gati tani t'ja hapësh jetën tënde Perëndisë. Nëse është kështu, bashkohu me mua në lutjen që do të bëj për të dhe lutu pazë në zemrën tënde. Zot Jezus, kam nevojë për ty. Faleminderit që vdiqe në kryq për mëkatet e mia. Unë i rrëfej dhe pendohem për mëkatet e mia. E hap derën e jetës sime dhe të pranoj ty si shpëtimtarin dhe Zotin tim. Faleminderit që mi fale mëkatet dhe më dhe jetën e përjetshme. Më bëj ashtu siç dëshiron të jem. Ndërsa bëhem një nga ndjekësit e tu. Amen. Për ata që janë të tij, të Jezusi tha, delet e mia e njohin zërin tim, unë i njoh ato dhe ato më ndjekin. Që të përjetojnë jetën me bollëk, të cilën ai ua premtoi, ndjekësit e tij flasin me Perëndinë çdo ditë në lutje dhe lexojnë ose dëgjojnë në fjalën e tij. Ata u tregojnë të tjerëve për të dhe takohen rregullisht me ata që e duan dhe ndjekin atë. Mos harro premtimin e tij të mrekullueshëm. Mua më është të dhënë çdo pushtet në qiell e në tokë, dhe ja, unë do të jem me ju gjithë ditët deri në mbarim të botës.